të juftoj ju të gjithë delegateve dhe delegatve të kuvendit të rithemelimit partiz demokratike, që keni firmosur ose nuk keni firmosur formularin të jeni nesër të pranishëm dhe të vendosni me votën tuaj të, të lirë në kuvenire i themelimit partiz demokratike, Rithemelimin e forcës son politike, rikëthim në saj në shtëpin e liris së demokratve shqiptarë, në një forcë politike të vlerave tradicionale konservatore të shoqërisë son, në një forcë të vërtet opozitare të sigur Do u që do udheqë revolucionin demokratik pashësort shqiptarve. Si dikur për përmbyst e sistemit komunist, sot në përmbysjen e narkoshtetit shqiptar dhe rikthimin e votës së lirë për antarë, simpatizantët e partijës demokratike në gjithë brenda kësaj partije, rikëthim në votës së lirë për shoqrin shqiptare në tërsi. Të dashur delegatë dhe delegatë, moti është një faktor që nuk varet nga ne, me gjithë zjarin dhe entuziasmin që keni nga brena, sugjerimi më mishësorë, është të vinit përgatitur me veshjet me trashat të mundshme për të mos ndjerë të ftohtin. Natyrisht, shi, shiu nuk bie në zonën ku jemi ne si delegat, por klima është kjo që ju e shifni vetë. Unë ftoj me këtë rast të gjitha ta, Delegatët dhe delegatët të, part... të partis demokratike drejtuos të saj kryesor duke përfshi edhe të themi kryetarin në letër të saj, të themi kryetarin e saj Lulzim Basha të gjithë drejtusit dhe debutet të partijës demokratike, të gjithë ata që mendojnë ndryshe nga ne të vinë nesër në kuvendin e rithemelimit të forcës son politike. Ky kuvend është i të gjithë demokratve. Naturisht mungese e tyre nuk i përjaqëton ata nga kontributet e ardhshme në partin demokratike. Ftoj të gjithë antartë e partiz demokratike, të cilët kanë bështetur fuqishëm lëvizjen për një parti demokratike më të bashkuar, më të forë dhe më të hapur, si dhe të gjithë antartë e tjerë, që s'kanë patur mundësi ose e kanë parë me skepticizm këtë lëvizje, të vinë nesërë, në stadiumin Arena Air Albania, në arenën Air Albania, për të ndjekur këtë moment të rëndësishëm të historisë, rivendosjen e pluralizmit politik dhe një e partiz demokratike. Duhet të apërsysim dhe njëherë nga antartë, për thashtë të vindë të veshur të trashë. Urdhoni Ky ishte mesazhi i